ishte çfarë ndodhi sonte? Ishte një humbje, së di, ishte një humbje e papritur, nuk e mendonim kështu. Gjithsesi, nuk e di, nuk kam fjalën në momente, por nuk dua as më justifikoj, por arbitri pa 100 minutën e parë që ishte shumë tendencioz. 2-3 fat pallona, 2-3 ansore në krahun tim që ishin 100% për ne, i dha kundër. I thash unë që të kishim kujdes, sepse ishte shumë i dukshëm që arbitri shumë tendencioz. Edhe rastet e penaltive janë besoj janë shumë raste të lehta, janë falla shumë të lehta për të dhënë penalti. Nuk e di, kjo nuk ishte për justifikim. E meritume me hub. Gjithsesi ai gol në fund besoj se na ka rihap shpresat dhe mund të besojmë se në shkodër mund ta kthejmë rezultatin. Ishte kontakt, po është kontakt shumë i lehtë për të dhënë penalti. Gjithsesi do të shohim pas nesër, sepse në ato momente jemi edhe në zero, dhe, por nuk e di çfarë them. Sa shanse ka vllazë një ndeshje? Them realitetin, në momentin që ishim 3-0 kishim 0% shanse. Por ai gol minutat e fundit i ka rihap shanset, një gol i shpejt në shkodër, duke pas parasysh edhe tani është heqë edhe goli në fushë kundërshtare, sidoqë domethënë me dy gola diferencë në shkodër, ne isha shkon në shtesë. Kemi shumë shanse, kemi nevojën e tifozëve që na mbështesin. Nuk e di, do bëjmë lojën tonë. Do shohim gabimet e sotme që kemi bë, aty ku kemi gabu dhe besoj se do riparojmë.